Presidenti Trump e hodhi poshtë një njoftim të gazetës New York Times, ku aludohet se në 10 nga 15 vitet e fundit, si biznesmen miliarder pasurisht të patrumshme, ai nuk ka paguar taksa federale mbi të ardhurat, ndërsa pagoi vetëm $750 në 2016 dhe 2017, vitit i parë në shtëpinë e bardhë. Totally fake news. Janë kryesisht lajme të rreme. Jo, në të vërtetë unë paguaj taksa dhe ju do ta shihni këtë sapo deklarata e taksave të jetë gati. Tani ato janë nën auditim. Kanë qenë nën auditim për një kohë të gjatë. Agjencia e taksave nuk më trajton mirë, tha presidenti Trump. Fushata e kandidatit demokrat Joe Biden u përgjigj me një reklam për të treguar se sa pak taksa, sipas njoftimeve, paguan presidenti, krahasuar me mira punonjës amerikan si mësues, infermier dhe zjarfikës. Ky fokus i ri tek taksat mund ta vendos presidentin në pozita mbrojtëse. Tani që dy pretendentët kryesorë do të përballen në debatën e tyre të parë në Cleveland të Ohios. Zoti Biden është përpjekur ta mbajë fushatën të përqendruar në atë që ai e quan dështimi i presidentit për të frenuar pandeminë vdekjeprurëse të koronavirusit, që ka shkaktuar më shumë se 200 mijë vdekje në të gjithë vendin. Presidenti Trump ka mbrojtur punën e administratës për të përgjigjur pandemisë dhe ka vënë në pikë pyetje legitimitetin e votimit me postë, ndërkohë që sondazhet tregojnë se shumë më tepër demokrat se sa republikan do të votojnë me postë për shkak të koronavirusit. Në një aspekt tjetër, duke emëruar gjyqtaren Amy Coney Barrett për të plotësuar vendin e mbetur boshë në gjykatën e lartë nga vdekja e antares liberale Ruth Bader Ginsburg, presidenti Trump po përpiqet të tregojë se ai po e shndron këtë institucion në një shumicë konservatore që do të mbrojë të drejtat e armëmbajtësve dhe do të kufizojë abortin e ligjshëm. Zoti Biden dhe demokratët kanë paralajmëruar mbështetësit e tyre se një gjykatë konservatore mund të kufizojë të drejtat e grave dhe martesat mes homoseksualëve, si dhe të rrëzoj masat mbrojtëse në sferën e kujdesit të zgjeruar shëndetësor në shkallë vendi. Nuk ka asnjë mister për atë që po ndodh. Presidenti Trump po përpiqet të rrëzoj ligjin për kujdesin e përballueshëm shëndetësor. Është përpjekur ta bëjë këtë në 4 vitet e fundit. Partia Republikane është përpjekur ta eliminojë këtë ligj për një dekadë, tha kandidati Biden. Sidoqoftë, thon analistët, përqendrimi i vazhdueshëm i vëmendjes tek zoti Trump mund tjetë një disavantaj për fushatën e ti, e cila është përpjekur të hedhë dyshime nëse është apo jo kompetent rivali Biden dhe t'i portretizoj politikat e ti si socialiste dhe radikale. Fushata Trump ka dështuar t'i shëndroj zgjedhjet një alternativë mes njërit ose tjetrit kandidat. Nuk ka qenë në gjendje të ngrejë çështjet rreth një kandidature Biden dhe presidencë të mundshme Biden, thot Lara Brown, profesore në Universitetin George Washington. Debati së martës do t'u jap dy kandidatëve një mundësi të madhe për të ndryshuar dinamikën e garës, tani që mbeten vetëm disa javë nga zgjedhjet.